Sot jemi në për testimet fizike në momentin që po flasim. Pastaj do të vazhdohet me seminarin në Torik, pra sepse jemi në prag të fillimit të fazës 3 të themit kampionatit dhe arbitrat dhe të gjithë asistentët e gjithë kategorive do të nënshtrohen seminarë dhe testime fizike. Në momentin që po flasin janë arbitrat e kategorisë superiore, të cilët sapo përfunduan pjesën e parë të testimit fizik, gjendja duket optimale, që tregon që arbitrat vazhdojnë dhe stërviten sistematikisht duke ndjekur programin që preparatorët atletik vënë në dispozicion tyre. Pjesë e seminarit, pra orë të seminarit, do të jenë gjithë problematikat e fazës parë të kampionatit, duke përfshirë pasaj edhe disa tema tjera, të cilët së bashku me pjesën vizive, pra me videotestin dhe me pamjet e tjera, do të përbëjmë atë që është pjesa teorike ose pjesa seminarit teorik. Nëse pasaj do të vazhdohet me ditën e dytë seminarit, ku i ftuar në seminar do të jetë drejtori i IFAB-it, David Ellery nga Anglia, i cili është në rolin e instruktorit UEFA-s, është personi i cili përgjigjet për performancën e arbitrave shqiptarë në UEFA.